Unë duke më punu dy herë më shumë se italiani për më pas një barazim me ta. Në i këmë pas 42 gastronomat badenit, gati i vetë mi unë jam konë i huje dhe shqiptar të vinë për këtë gjithë kontinent të botës vinë në Mërkur. Një metrë katërë më badenë është 5.000 euro. Sot i kam 28 punëtorë Rosso Bianco dhe Mërkur restaurant dy kune bënë prafërsisht shqitje kena për 2.5 milione për mi. Zemrën e kam gjithë është shpirtin në Kosovë. Unë ka marrë mas pari vetëm, ju si familje, ja marrë për 96, mas pari që janë orë gjithë shqiptarë para lufte, i në orë më azil, edhe atëherë kena luftu, kena punu, për lehet punës kena poshë vështërsi shumë moja, dhe e se kena marrë, pra kem kalu shumë sfida edhe i në orë deri të puna. Edhe kena njësë gastronomi në badër mas pari a marrë, edhe këmë punu nga si gastronomi, restoranat shumë të mirë, këna mësu kuzhinën, këna mësu servisin, edhe verat, vinën. Kur këna ardhë, mas pari këna ardhë për një ku shkurt, këmë menu, mëna e 6 mujë ditë, ju ma shumë, edhe mu këthy. Badej në këtu e ka është për gastronomi, gati si thuje si kaj Gjermonin është i maj njoftër, ka gastronomin shumë të naltë. Edhe këmë posë fatë, edhe jam hinë në restoranat mija, La Provence, këmë punu një ku jutë katë, a më badë në Vajnë Kjellë, këmë punu ku janë ka me vera, Rapland, i thujnë të, ku është një vend që prodhojnë verat, i këmë su edhe kuzhinën, edhe servisin. Ka dollë dollë, 4 vjetë këmë punu, 3 vjetë e gjysë 4, edhe këmë dollë biznis temin. Më vështërsia ma më dhe ju një konë gjuha. Edhe emrin e kena pos në rrushin pak ma shumë. Në rrushin që shqiptare kena pos emrin o konë të qyshin e konë si nuk na vlerësëshin sukur tash ose si dorës dytë në kam vlerësu. Kena duke me punu na 200% për ma rrit një sukses të qka sukur gjermant ose së italiant. Unë duke me punu dyherë ma shumë se italiani për, edhe me konë ma korek se italiani për me pos një barazim e tonë. Në njëva vehten si mëj o aftësuva, edhe hinë në biznisin. Unë jam hi biznisin 2002, Trinkhalle, edhe 2003, 2004, këna bo hotel e tëllë, tre vjulla, këmë pas hotelin në qender, edhe mas 5 vite, këna ndruhe, këmë shqit biznisin, edhe këmë hapë, jam hi në gastronomi. Restoranën Rosso Bianco, e këna konceptin e italianve, edhe pse shumë shqiptarë punojnë, po koncepti është italianve, 2007 e këmë hapë, Rosso Bianco, që më thonë dikon që 16 vjetë, 17 që të dikon është, klubi maj vjetër në Gjermani, është dikon pej vitit 1881, është eksiston që këtë tenis klub, e është shumë i rëndësishëm i ka dikon antarë, tenis klubi i ka Rod Weiss. Turnirët Europea Masters, e është dikon 96 herë që mohët, është për këtë Evropës vjen këtu, është shumë i njohur. Edhe unë si shqiptar, kam rrinë, kam bërë kontratën dhe kena po biznisin të në. Pas Rosso Bianco, se kem pas një firme, kem qëllë catering event, edhe kem pas residencë berën, është residencë, kom shumë e nalë, taja shumë me ka pas e mënë mirë, standartën shumë për madhe, 5 vjetë kom bojtë, e kom në rrua dhe mas 5 vjetë në kom në rrunë kontratën, nuk ka përfundua dhe ku më rrunë, edhe ku marë Mërkurin. Restoran Mërkurin është një restoran shumë i mirë, pe 2018. Konkurenca është gjithë kënë modhe, po për të bajka dhe matë mirë konkurenca, që që modhe me ka, të për bajka ma i mirë, dhe këmë përnu ma shumë. Edhe i këmë pas 42 gastronomat badenit edhe gati i vetë mi unë jam konë i huje dhe shqiptarë që si e këmë prezentu, që e këmë fitu, alëzo që kontratën këmë fitu, po që e kanë morë parasysh atë emën. Edhe 42 këmë pa shumë dëzashëm, po edhe aty arrita, puna, emri. Mërkuri e ko është 1200 metra larkë nivellit detarë, është një vend shumë historikë, Mërkuri është, i thojnë të, Gjermant i thojnë Heilige Berg, cukur është
mal i bekuar, i thojnë të Gjerman. Mërkurje është për vite, dikun ka për Romakte kanë qelë, rrugën më të parën që kanë qelë, Romakte janë shku. Atë vinë për këtë gjithë kontinentër botës vinë Mërkurje. Dikun e kanë për 6 muaj, 7 muaj është 25.000 kanë qelë, 25.000 persona. Që i kena një tiketa, kush të shritin me Teferik, njëhen tiketat 25.000 tiketa. Nuk ku ka laj me marë, po ku ma rritë. Oshtë veçanë që e ka Teferikin, edhe është e krejt Badenin, ose krejt qytetin, edhe jo vetëm qytetin tonë, po komplet deri këtë rëthindin që është, deri në Francë që duke për Mërkurit. E ka po mirë shumë që gonde. Për që një 5-6 vjetë, kam njësër me patu në shmëri, imobilien, kina banese, kom ble banese, shpia, ndërtoj shpia për fillimit, është shumë sukses i madhë që Baden është shumë, janë shtrajt, po kemë pas një sukses edhe kina vazhdu, jam shumë i knoqë. Sa është afërsisht metri katrorë në Baden? është dikun ka 5.000 euro. 5.000 euro, një metri katrorë në Baden është 5.000 euro. Shpia e reje, shpia që janë renovu më sen 4.000-4.500. Ta shumë që 2 vite, a qareva bau. Më ka dhonë qareva shumë në energjit fort, edhe mui me punu, edhe kam respekt, edhe për qita syja këmë njohë, a qareva bau. Jem qita shtë ndërtu moment një ndërtesi, ka dikon 7 banesa. Unë e vipe një fshati Drenica Qarev, kur jam i lidhën shumë për Qarev, se energjia matë madhë që këmë një temë është për Qareve. Edhe mas pare, kur këmë ndërtu një shpije, këmë ndërtu në Qarev shpinë, edhe së edhe eksistar. E këtu tje, edhe që është ma interesante për mua, që e du ma shumë të të. Moshën e rejem, këmë në praktikë baba, e këmë morë nonën që 24 viti jetojnë me mu, me familje temë, me thmi, këmë dy thmi, me gru, edhe është shumë e knoqëne. Në fillim këmë posë vështërësi se ligje e Gjermanisë, në sigurimet, nuk ka posë, u duftë privat, edhe operacionet u duftë krejtë privat me pagu, po e këmë pagu me gjithë qefë. Edhe sët njëtë më shërbinë, si jam rritë një familje bujare, familje shumë të mirë, në kam supe i vaktit respektin, edhe patriota, se na jenë si, edhe si patriotizmin, mësë me shqitonën kërë, edhe pse, për qatë mendje që kam, edhe sët i kam 28 punëtorë firmen, kompaninë tona. Edhe maj mija që më bëllqerë mu ma shumë të të nuk i kam punëtorë vetëm të Kosovës, po i kam prej trojve shqiptarve, kam prej Molici, kam prej Macedonije, kam prej Shqipërije, edhe prej Kosovë. Kam edhe Gjerman, Italian, edhe tjerë nacione. Na kena shqiptarë shumë sukses, shumë. Edhe ma shumë mujnë më arritë, nëse mujnë më bo me njënë tjetërin, pak me avancu njënë tjetërin. Po edhe pse janë të e bo, nuk janë shumë problemet maje, se një mujnë kompania ju, një mujnë tjetër, këtë janë njësë fillimisht, ama është shumë mirë se shqiptarët kanë arritë, shumë tjetër edhe Gjermant, edhe shteti Gjermant, edhe shteti, edhe popë, edhe shteti Gjermant, në akqyrë tash me njësë tjetër. E vërteto që ju këmë ndimu, me menje temi, ju këmë ndimu shumë shqiptarëve, po edhe ata kanë një mumu, edhe në atyjnë, dykun janë 5-8-16 vetë që kanë rëgullu të komunikacionin në kompania jem që janë rëgullu shqiptarëve, ma shqipë Kosovë dhe Shqipërisë, edhe të molitëzi. Punojnë, ka halo që ka 8 vjetë, 10 vjetë, 12 vjetë, e kam kuzhinjerë që 14 vjetë punojnë, mësute me italian ka punu për para, që 16 vjetë ka punu italian, edhe punojnë, ta shu ka morë kuzhinjerë shqiptarë që mësute me tonë. Për fatë është edhe i katu një temë, e vonë shumë gjolli mirë, për në shumë mirë. Na kemë posë atëherë kuhën tjetër. Nuk krahësohet kuhën junë, 95, 96, 97, në kuhën në njësë, me kuhën e tashtët. Unë e kësha thonë si edhe në Kosovë, se edhe vetë me nëjë më këthuj, edhe ku më investu, edhe ka me investu, edhe ku më investu në Kosovë, edhe vetë me nëjë më këthuj gjithë në Kosovë. Zemrën e kam gjithë në shpirtin Kosovë, në Shqipëri. Ju kësha thonë si nëse këshin mujtë, më gjithë të qysh me nejtë në vend vetën, është gjithë më mirë se unë e tërgova dhe ma herë që këtu du të më punu 200% për me pas një sukses, e në Kosovë arrinë vetëm 100% se i e vend të onë. Më dërzu ku nuk u menu kërë.
nuk e di, e kemë që ashtu të lim më dërzus, këmë nuk kur, vështërësi ka gjithë kush, më herët këmë posë ma vështërësi, tash nuk kam kur vështërësi, se akon jam ka e mbësta edhe ju vetëm Gjermoni, po jam dollë edhe me imobilin edhe në Spanjë kam, kam në Shqipëri, në Kosovë, në Prishtinë, ama mas porit, edhe në Qareve kam katunin tem ku jetoj, edhe të të vazhdoj apet me investu, katër firma, kena Rosso Bianco që 18 vjetë, kena Merku, e kem pasë Leonita Gembeha, Residencë Berën, ka qenë pej 2014-ës, tash pej 2018 se kena restoran Merkurin, e pej 20-ën e kena Açareva Bau, alëzo në dërtim. E vetëm e restorana, tash e kena morë atë Jolli Vlaut, e kena morë atë një golf klub, një restoran tjetër, tash e ka njësë fillestar, e uroj suksese. Tash unë më jam ma të dollë pak këtu milion familjen, pak të emën, më rritë djallit, djallin vlazni, më rritë në nështë hinta nërson, du më dollë imobilin edhe ma largë më shku. Restoranat të Rosso Bianco edhe Merkur restoranat dykun e bojnë prafërsisht shqitje kina për 2.5 milion e për mi. Të vetë në vitë. Se këtë me vitë folin ma shumë. Jumë shumë mirë të knoqën.